po shpresojmë që nuk kemi më shumë problem hiç, edhe nuk kam e pas nevojë për pajisje tilla më shumë. Mirë po, në rast se edhe ku gjindemi momentalisht ka nevojë jashtëzakonisht të madhe, cilat edhe kompanitë me kapacitete shumë huaja të prodhimit nuk po munden me arrit. Kjo shërben si pajisje e cila ndihmon pacientat të infektuar me coronavirus i shërben për mi dhënë dim në frymarrë, pasi që coronavirusi sulmon mushkënit direkt, edhe i kthen mushkënit në mushkënit pasive, atëherë ju vjen gjithçysh asistencë në frymarrje. Pajisjet e asistencës të mëdhaja, të shtrejta, jo të gjendshme, janë shumë pakta, për atë arsye edhe jemi duke shikuar çka mundemi na dhe çfarë mënyre mundemi me bo. Një pjesë të madhe të punës e kemi kalu. Tash jemi duke u fokusuar te organizimi i anës logjistike, përfundimi i testimeve. Mirë po, Kosova, prej informatave që i kem, i ka diku 140 apo 140 e diçka ventilator në përgjithësi. Momentin që kemi rritjet numrit të infektuarve, atëherë gjithçysh kanë me vit pajisje emergjente dhe ajo është arsye pse ekziston vendi.